të bëj kënë i lojë presioni që ti ose më vesh më gjata ose më umbulu, dhe më thonë një liri e plot, dhe më thonë e ndërveprimit në një familje që nuk ishim su nështë në vendin tonë, po më ndojnë viti me e pa. Edhe më patë boja është zakoni shumë për shtypje. Po tash po më ndoj që në i duaj sinqert, në i lutje sinqert e babës thonë të ka pru këtu ku je, e që po shpresoj edhe në sukseset edhe matutje të tashme. Shumë kisha pas dëshirë, të më thonë me përmenda detajnë që përmende para prakisht, sa ka pas pagën baba jëtë, sa ka ndalë për veti dhe sa ju ka dhonë juve për mu shkollu, për faktin që mi motivu ndështë ave gjëndëratat e reja, që kanë kalu një studenti mjekësisë, një doktor që së dhe shohin në uniform të bardhë, se më ndojnë që nështë ashtë e letë edhe duhet nëse ti e student krejt familja me u përkushtu, krejt rreti, krejt dëshirat me t'i plëcu, e nuk e din që nështë na 2-3 dit një ushqim e kemi rujtë për me hangër, për me mri që të ku jemi sëtë. E përmendë, në radhë po lidhë në anaton në liri që kemi pasë në familje, në familje të nadëm të në gjithdo kush ka lirinë, me vendos vetë që ka danë, apo në kofitanë, normal në kushtet e suazat e islamit që na i ka leju Allah, janë mundu dhe më thonë prindrit me na eduku në frymën islame edhe edukatën dhe më thonë komptare që kemi, mirë po me pas lirin e vendosis qëto herë gjithë kush për veti, edhe vetë fakti se shpesh herë babe dhe nana përmenden në qytetin tanë që na imi të tre fëmi me të tre profesionet të ndryshme. Mirë po të tre profesione janë të shenjta, vllau dëmë thonë ka studiu për hadithe në Medine, unë mjekësin dhe motra është mësuse. Janë tre profesione që unë mendoj janë profesionet matë mirat mundshme që mundet me egzistu, edhe fakti tjetër përmendet se prindrit e mi e kanë shkollu edhe nusën, dëmë thonë kunatë nusën e vllaut, që rallë ka ndollë atë herë. Që ka qenë shumë e re ajo kur është martu re. Po, ajo është martu e re edhe babe dhe nana do më thonë e kanë përkra vazhdimisht, mirë po nuk duhet me haru edhe vullnetin e saj, se me qenë gru e martuar me fëmi edhe me kry studimet, duhet me u përkra. Tash po këthejna të pyetja e kushteve, do më thonë kushteve financiare, kur kom shku në studime, kur kom konkuru në mjekësi, ka qenë dita e fundit, a fati fundit, edhe si të na gjdo herë kur thonë që jo duesh me dhonë shumë pare më pranu në fakultet, jo kështu edhe unë u pata dëshpru shumë që nuk kemi pas mundësi, edhe frika e prindërve ka qenë se a kanë me pas mundësi më financu gjatë studimeve, me gjithat vjen, vlau vjen pushime dhe këmë.